Me që të dashur po takohemi në emisionin tjetër të njeriu dhe feja e kusot me hoqen e nderuar Osman Bekteshi do të flasim për përfundimin fisnik të njeriu. Uh, Hoqë, selam aleikum dhe mirë se erdhe. Selam, rrëm, të lëmi së gjithë. Uh, cili është realiteti i vdekjes dhe a përfundon gjithë shka me vdekje? Pra, si që e vërteta si pas uh, perspektives islame? Bismillah, salatu, wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, u men, ala emma batë. Dhe mi shte falendorejmë Allahon, salavat e selamat ja dërgojmë Muhammed Mustafas a.s. Famile së ti, shokve të ti dhe gjithë pasosve të traditës ti dhe rinë ditin e gjykimit. Atëhere, pa dushim që njeriu në qenë se është krijes fisnik e Allahot dhe gjithashtu kemi thënë se dhe qëllimi i ardhe së ti në këtë botë është fisnik, dhe të rimiqë duhet të ketë dhe përfundimin fisnik. Andaj, vdekja nuk është përfundimi i përhershëm njëriut, ajo është një realitet i pakuntëstushëm, është një fakt i përmëhushëm, që të regonë se njëriu realisht e përjeton një fillim të ri. Vdekja është fatkesi, sepse është ndërprerje e mundësisë të vepruarit, është ndërprerje e mundësisë të penduarit. Mirëpo është edhe mirësi, sepse është ndarje e përkoshme për një bashkim të përheshëm me ata që i duam dhe na duan. Pastaj vdekja është e caktuar nga ana e Allahut. As nuk mund të afrohet, as nuk mund të vonohet. As Ashtu siç Allahu tregon në Kur'an duke thënë: "Fa idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kur atyre u vije e gjeli, vdekja, ata as nuk mund të afrojnë, as nuk mund të avonojnë, as ma dje dhe për një qasë vetëm sepse vdekja është çështje e caktuar nga ana e Allahut të Madhrit. Madje edhe shkencëtarët, me studimet e fundit që i kanë bërë, kanë arrmë përfundim se vdekja caktohet që në qelizën e njerëzit që nga fillimi i krijimit të tij. Dhe në qelizat tona ekziston një orë biologjike e cila funksionon për mrekulli dhe i vije fundi saj në ditën kur i skadon afati, ditën kur i përfundon gjallëria. Pastaj, vdekja është e kryuar ashtu si që është kryuar edhe jeta. Pra, vdekja është e kryuar nga Allahu i madrishëm. Allahu të në Kuran le dhi khala kalmeute wal hajate li je bilua kum e, ajtili, e ju kum ahsenu Allah është aji cili e kryoji për ju vdekjen dhe jetën për t'ju sëpravuar se kush për jush është më vej për mirë. Pra këtu Allahu po e argumenton faktin që vdekja është e kryuar nga ana Zotit, njejtë si që është kryuar edhe jeta. Vdekja është fund për është dhe filim, është fund i mundësisë të vepruarit, për është fillim i pyetjes për veprime tona. Vdekja gjithashtu është edhe këshil, ma di është këshila më e mirë, sepse nga jo që ne shohim për i rasteve që ne i përcjelim për botën tjetër, nga mënyra se si ata japin shpirt, se si ne i pastrojmë, i qefinosim dhe i varosim, kjo është këshila më e madhe dhe më direkte dhe më praktike që ne mund të kemi në raport me realitetin e jetës e kësaj bote, se një dit të gjithë të kemi fundin e njëtë, pa marë për arsysh se shfar statusi i shëshror mund të kemi në këtë botë. Për këtë arsysh e edhe feja e preferon shumë për kujtimin e shpesh të vdekis, si shtatë edhe Muhammed Mustafaja a.s. e këthiru min dhikri hadimi lëdhetë, shpeshtojeni për kujtimin e shkatruosit të knatsive, të cileve knatsi, të knatsive ma Sepse për kujtimi i shpesht i vdekjes e përmjëson kualitetin e jetës, nga se e përshpejton pëndimin e sinqert, e mundëson knatsin real e shpirtrore dhe gjithashtu dhe gjadonon adhurimin ka shizotit madhështor, gjë që është edhe qëllimi në kryesorën. Pasta i vdekja nuk mund të ndalet. është qështje e përcaktuar nga në allot, nuk ka fuqi, nuk ka shkenstar, nuk ka madje as fetar që mund të ndaloj vdekin. Allah thot, nëhnu qëtë dërna bejnë kumul mevte, o ma nëhnu bime së bukin. Ne e kemi të saktuar vdekin, që ju ta përjetoni, që ju ta shioni atë, dhe asë su kush nuk mund të nga pëngojnë të, pra s'ka mund si që dikush ta ndaloj vdekin për të ndodhur edhe si kur përpjekit e njerëzve të jenë të pare i shura madje, si pas studimeve që janë bërë përmes eksperimenteve ndaj mizës, por edhe ndaj njeri jutë, ka rezultuar që përpjekja për, për t'i gjalloruar që Elizat për t'a parandaluar e vdekjen ka qenë e dështuar, nga sa ato që Liza janë shëndruar në kanceroze. Pa për që nuk kanë mundur të andalojnë vdekin, ato e kanë vështirësuar mënyrën e ndodhjës e, e sajë. Pastaj Allahu Teala gjithashtu na tregon se nuk ka shpirt që nuk ta shijoj vdekjen. Kullu nefsin dha'iqatul maut, çdo shpirt do ta shijoj vdekjen. Madje ka përdorur një shprehje shumë më të thellë se sa përjetimi, jo që do ta përjetojmë, por do ta shijojmë atë. Nëse do vdekje ashtu sikur se jeta e ka shijen e vet. Dhe përgjithsisht realiteti i vdekjes është se e, me të përfundon dimenzioni i jetës e kësaj bote dhe fillojnë dimenzioni i jetës e re, i jetës së përtejme, e cila pa që karakterizohet nga proceset të, të shumë të atësaj. Përmendet kalim thi se vdekja është mirësi nga Zotit, por a mund të në nësë pjegoni pak se ku që kjo mirësi? Uh, pa dushim që është mirësi vdekja, ashtu si kërës është edhe jetëa sepse fillimisht ato janë të krijuar nga Allahu, i cili asgjë nuk krijon pa urcit caktuar, dhe çdo gjë që ai krijon është ndërtuar mbi mëshirë, është ndërtuar mbi nderim. Prandaj, ashtu siç na ka ndëruar me jetë, do të na ndërojë edhe me me vdekje. Allahu kur thotë se ai e ka krijuar vdekjen dhe jetën, në mënyrë që ne të jemi sa më vepër mirë, kjo është argument i mjaftueshëm që Nëse jeta është fillim i mundësisë të vepruarit për të përfituar shpërblime, për të ngritur, atër dhe vdekja është mirësi për shkak të ndërprerës së kësaj gare madhështore, e cila është edhe e lëshme, mënyrë që ato shpërblime të pale i mëruarat të premtuara të arrihen nga besimtari i cili ka dhenë maksimumin e ti për ti pasur ato. Pastaj, vdekja edhe pëse në dukje është shpërbërje, mos e eksistens, kalbëzim, shuarje e jetës e kësaj bote, është asgjësim i knasive të jetës e kësaj bote. Në realitet, ajo është shkarkim nga detyra a jetës e kësaj bote. Pastaj është është prehi, është pushim, është lehtësim, është ndryshim i banesës dhe ndryshimi i eksistencës, është ftesë, e ftes për një jetë të amshushme, dhe gjithashtu është edhe fillim dhe parathënje e jetës së pavdekshme. Pra përgjësisht, vdekja është vetëm mirësi, edhe nëse dikush mund të asho atë si fatkeqësi, ne e përmendëm, fatkeqësi është vetëm për nga aspekti i pa mundësi se të vepruarit, të vepruarit mira nga momenti që ne e përjetëm vdekjen. Mirë po mirësit e vdekjes janë të shumë, duke filluar nga jo se vdekja në qliron, nga detyrimet dhe obligimet e jetës e kësaj botët, cilat nuk janë edhe të lehta. Dhe njëherit janë edhe të lëshme, nga se e stërmundoj në robin, dhe paramendone si kur të ishim të pavdekshëm, sa rëndë do të bëjë jeta jonë me këto detyrimet dhe obligimet që ne i kemi. Pastaj, nuk do të ishim të aftë që ti përmbushim ato në mënyrën e, e kërkuar nga ona Zotit prej nesh. Dhe duke qenë se Zotit nuk e bën një padrejtësit të tilë, nga se i nga kriojit të kufizuar, dhe këtë figur, këtë jet në dha me kufit caktuar, një që kur do që ti përmbushim përgjësit tona kërshizotit, të na vije vdekja dhe të na shliroj nga këto obligime që realisht për dikë mund të bënë dhe të bezdishme sa do i vdevoqëm që tjetë sidomos kër vije faza e pleqërisë ku dëshira dhe mundësia nuk, shtet, nuk shtektojnë paralelisht. Pasta i vdekja është mirësi edhe për atës se është lirim nga burgu, nga cili burg, nga burgu i ngusht, i erët, i mundimshëm, i problemeve jetësore, i vuajtjeve, i sëmundjeve, i telasheve, që janë pjesë për bërë jetës së kësaj bote. Dhe sikur të mos ishte vdekja që të në liroj nga kjë burg, e që realisht shpirti i riut, është si kur se zogun ka fazë. Pra, shpirti në këtë trup është si kur se zogun ka fazë. Nga se kjë shpirt është në qil, dhe adresa e vetme prese dhe qëtësuese për të është pikërish qili. Pra ne do të ishte e pa drejt që ky shpirt ingujuar, i robëruar në jetën e kësaj bote, për këtyre vështirësive që tjeton të përherë, sepse një gjithë të dhjithë nuk do të mund të apërbalante. Pas taj, vdekja është gjithashtu dhe letësim nga në Allahot, madrishëm, për neve që jemi të gjallë. Sepse e, vdekjet që përjetohen, përgjithësish nga ata që ne i përsjelim për botën tjetër, janë lecim për neve që kujdesimi për të gjallët tonë. Para me ndonë sikur të mos vdis një njerëzit, të cilët e arin fazën e pleqëris, dhe do të nabësh një ngarkes e madhen jetë. Në do të kishim mundësi që po ajapim të drejtat e tyre, po ajapim për kujdesjen meritore. Sikur të kishim krahës prindrëve tanën për kujdesje edhe gjyshri, stërgjyshri dhe katra gjyshri dhe derin pa funësi, nuk do të kishim mundësi ta bënim një gjë të tillë. Në anën tjetër, për shkak të kësaj përkujdesje nuk do të kishim mundësi as të zhvillonim as dhe të përmbushnim as përgjegjësitë tona elementare, fillimisht kësaj Zotit, pastaj edhe kësaj njerëzve në përgjegjësi. Dhe këtë në fund mund të përmendim edhe atë se vdekja është gjithashtu mirësi, sikurse që është gjumi sepse është një pushim, është një prehje, pas gjitha lodhje të mundimshme, pas gjitha ti ditor, që ne e përjetojmë, gjumi është aji që na qetson, është aji që na rimbush me energji, është aji që na këthjelon. Njejtë është edhe me jetën e përgjithshme tjetës e kësej botë, cila është e stërnë me sprova, me mundime, me sëmundje. Parë me ndone një njëri i cili është sprovuar me sëmundje të randa, i cili do tjet, të duhet tjeton të përjetësisht më ato sëmundje, dhe kje është ajo që e qëtëson, dhe kje është që ndalon këtë, këtë dhimbje, dhe kje është ajo që i a lecon jetën pas vdekjes. Me qenë se vdekja qenë ka filimi i jetës për tejme, ndërsa një një gjallja a këti i parë, a mund të na përmend një disa nga argumentet e realitetit të një Vdekja është si kurse fara, e cila kur mbilët në tokë, kur groposet në te, ajo vdes për të lindur filizi. Rëndë edhe ne kur vdesim, realisht ne e mbjellim rilindjen ton, sepse fillon jeta reale, ma edhe e amshushme, e pak u Përgjësisht, ka shumë argumente logike që dëshmojnë për faktin se rinjallja do të ndodhë dhe duhet të ndodhë, sepse vetëm në këtë formë përmbushet mbushet kuptimi jetës e kësaj bote. Duke filluar nga koncepti i paches dhe i vlerave njërzore, të cilat nuk kanë kuptim pa egzistencën e kuptimit të besimit në jetën e amëshushme. Vlerat që ne i kemi, vlerat për cilat ne thrasim, vlerat në cilat ne inkurajojmë, duhet të kemi një mbush, në mbështetit fuqishme për të realizuar një gjithë tjilë. Me qëfar do të inkurajojmë njerëzit që t'jen njerëz me vlera, që t'jen pacedënës, pacedashës, që, pa që, që t'jen të devotëshëm, që t'jen të ndershëm. Duhet të egzistoj një inkurajim, ta jesh pa dëshimjeta për tejme, shpërblimi, lokalizonia e lehtë, përndritja, ngritja e kështu më radhë. Në anën tjetër, krimet që kryen, me çfarë argumenti ne do t'i bindim kriminalet se ajo çfarë ata veprojnë është e ndaluar, madje edhe penalizuar, e ndëshkuar. Nëse nuk do të kishte jetë për temë, nëse nuk do të kishte rinë gjallë, atëherë kriminali me të drejtë mund thotë se un vjedh për një interesat mia personale, sepse un kam nevojë, dhe dua që të ardhurat familjare të arrijnë në një periudhë më të shkurtë kohore. Dikush tjetër mund të thotë se unë çnderoj njerëz për arsye se un kam nevoja e pshore. Mirë, po a ka sens kjo? Nuk ka sens. Çfarë bën kriminalin që të bindet se një gjë e tillë është e ndaluar dhe e ndeshkuar? Fuqia e kërcënimit, metoda e kërcënimit. Normalisht kërcënim vetë disimi. Prandaj Zoti i Teala ka vendosur dhe ka caktuar që të ketë rinjë gjallit, sepse në këtë formë do të përmbushen këto koncepte. Pastaj edhe koncepti i drejtsis, gjdo që një njërzore është në kërkim të drejtsis. Madhja dhe i padrejti më i mëj në njëtë në kësaj bote, kër është në pyjtje interesit i personal kërkon drejtsi, sepse kjo është e natyrshme, buron ga, nga qenja njërzore. Nëse do të vdistim dhe me vdekit do të përfundon të gjdo gjë, a do të përmbushe i drejtsia ndenesh? Pa se jo, A mund të krahasohet i dituri me të paditurin? A mund të krahasohet i sinqerti me gënjeshtarin? A mund të barazohet puntori me pasivin? A mund të krahasohet dhe të barazohet një njëri i ndershëm, një njëri paqësor, me një njëri që ka bërë krime dhe ka trazuar razuar njërës e vende e ka shaktuar problematikat ndryshme? Normalisht që nuk krahasohet. Dhe kjo është drejtësi elementare edhe në zemrat tona edhe në mendjet tona. Si mund të krahasohet apo si mund të mendohet që e, në jetën e kësaj bote të përfundojmë vetëm me vdekje dhe nuk do të ketë më as llogari, nuk do të ketë më as ballafaqim me ato që ne kemi vepruar, nuk do të ketë as problem as ndëshkim. Logjika e shëndosh njerëzore nuk e pranon një gjë të tillë. Prandaj e, Zoti i Madhërisëm përmes ringjalljes, që është akti i parë pas vdekjes së njeriu, neve realisht na qetson shpirtin dhe na jep garancën hynore se çdo kush do të merr atë që e meriton. Qof mirë, qof të keq. Para mendonë sikur një kriminal i cili ka vrarë miliona njerëz. Edhe nëse do të përfundonte me vrasje, me gjykim, me vdekje. A do ta përmbushte kjo drejtësinë për krimet që ai ka shkaktuar? Kurse si jo. Realisht, a është vrar, maksimalisht mund temi se e ka kompenzuar vrasin e një viktime. Mirë po ku po mbesi miliona tjerë. Dhe një gjithë të tjilë mund të apërmbush vetëm Allah atale. Për Zoti ka përcaktuar në dëshkim me zjarë, që këtyre krimineleve që bëjnë krime enorme dhe nuk pëndohen fare për to, ta marin në dëshkimin meritorë. Ata qindra mira që i ka vra Milosevici në Balkanë, kush do të merë hak për ato viktima më smiri se sa Zotit të gjelalë? A të të përfundojë gjithë dhe gjëmë e vdekin e yep, ti? Jo. Në Allah o thot, i në ledhine këtharu bi ajatina, se u finus nara, ata të cilat kanë më huar argumentet tona, e që një për argumentet dhe më kryesor është argumenti i rinjales, so, do të hudhen në zjarë, kullema në dhijet gjuluduhum, beddelnahum gjuluden gajraha li edhukul adhab inna allaha kane azizin hakime. Sa her që atyre u përvlohet, u tretet lëkura atyre për shkak dëshkimi që përjetojnë zjarë gjenemit, ne do të a ri kriojmë lëkurat e tyre, një që ta përjetojnë në dëshkimin meritor dheri në momentin e fundit. Pra për gjitha ta miliona, për gjitha ta qindra mila njërës të vrarë, pa drejtsisht dhe pa fajsisht, merhak Allahu dhe aji merhak më Edhe nëse në disa vende mund të ketë drejtësi, drejtësi janë betet relative, si është puna me vendet tjera. Edhe nëse diku merët haku, një institucionale, si është fjallë me vendet ku nuk ka, për shemull, drejtësi funksionale, ose ku drejtësia mund të korruptohet, ose ku provat mund të e, të shuvën, të mbulohën, të fshihën, e të ka nuk ka shtetë, nuk ka pushtetë, nuk ka mbret e autoritet që mund ta korruptoj drejtsinë e tij. Ai është i drejtë absolut, i cili për vërtetën e tij thot inna allaha la yadhlimu mithqala dharra. Allahu nuk bën pa drejtësi as edhe sa grimca e atomit. Qase është i drejtë absolut, i cili e em, një prej emrave është edhe al-adl, i drejti. Pastaj prej argumenteve logjike fetare, kuranore, mund të përmendim ajetet kuranore që le të kanë zbritur realisht për rastin që ka ardhë një njëri të këpëgamberi në sësram, i cili duke synuar që ta demantoj atë që thonë të Muhammed Mustafa e se rinjadhe do të ketë, do të dalim para madrisë e zotit, do të japim logari i kështu me radhë, a je mori një ashtë edhe u para para Muhammed Mustafa dhe i tha, dhe filloj të agrimconte ashtin, të bënd të pluhur dhe e hudhte në ajer. Dhe thënë të, o oh, Muhammed, apo pretendonë si ti se Zotit do të arinë gjallë këta ashtë, të, asht, të bërë pljure hi, tha po, me bindje të thellë Muhammed Mustafa, tha po, pa dushim se po. Allahu i zbriti këto ajet kuranore. Duke thënë, wa dhara belana me thelen, o nësi e khalqa. Pra a i njeri erdi, duke në asilu njeve në shembul, kërësisht pa qëndrushëm, o nësi e khalqa, ndërkohë që a i kishtë haruar krimin e ti, kishtë haruar kërëbë, që po sjell këtë shembull me pretendim të demantimit të ringjalljes, se ai nuk ka ekzistuar fare. Sa atë Zoti e ka krijuar nga hiçi, nga mos ekzistenca. Qal men yuhi lidhama wa hiya ramim, tha kush i ringjall të vdekurit, pra eshrat e pluhurosur e të tretur në dhë, kur ato bëhen pluhur e hi. Qul yuhiha alladhi ansha'aha awwal marra. Allahu tha, thuaj jo Muhammed ati dhe gjithë tjerëve që dyshojnë ringjallje. Ato e rinjallë a i cili krijoj në fillim, nga mos e eksistenca. Po hobi kulli khalqin alim, dhe është i gjithdishëm për krijimin e ti. Pra shdo gjithë që Allah e ka krijuar, e ka krijuar me dituri absolute nga anë e ti, dhe e di në hëllësi se qëfar ka krijuar, si e ka krijuar, dhe po i njëti e rikërion një riu. Logikisht është ma fështirë me kriju dishka nga hiqi, nga mos eksistenca, apo me rikriju dishka që vetëm se e ke kriju ma herët. Normalisht që kjo e para është ma fështirë. Me qenëse të ka lau nuk atribuat as letësia, as vështërsia, por zotë i sielë këto parafrime logike në një që njëri ju ta kuptoj se për qëfar bëhet fjalë, sepse njëri ju hutot në dehin e knasive mashtru se të jetës kësaj bote. A shumë i shrohet pas jetës e kësaj bote, sa që filon edhe haron edhe kryimin e ti. Allah për sielë një shemblë shumë logik, shumë të kapshëm, shumë të shëndosh dhe të arsyshëm, po thotë, në regull, nëse ju me ndoni që Zotë i nuk i rinjallë eshtrat e tretura, a keni haru që a i është i cili ju ka kryuar juve nga mos e eksistenca? Ma në një ajet tjetër thotë, hel ata alel insani hinu minet dehri la mjeku në shej e mëdhkura, A nuk ka qenë njeri ju a i cili nuk është përmendur fare për periudat e gjata kohore? Deri para krimit të njeriut, njeriut asë që është përmendur në qilë, si krije se Zotit. Fare. E jo më që e, Zoti dhe gjelal e ka krijuar nga, nga hiqi, dhe kjo është një për argumenteve më të fuqishme, logike, që Zoti e në kuran. Pastaj, për argumenteve tjera, logike kuranore është edhe ajo që Zoti thot dhe e krason që është e në krimit të njeriut, me krimin e, e, dhe tokës. E volej se ledhi khalakas se mawati vol bi kaderin ala e njëhlu kamit Bela huwa al-Khallaq alim A nuk është ai i cili krijoi qiellin dhe tokën? Po i njëjti i cili ka mundësi që të krijoj krijesa njëjtë sikur se ju? Ose kur thot në ajetin tjetër Zoti Dhul Xhelal dhe tregon se si ne duhet të shikojmë në atë që Zoti ka krijuar, e u alam yarau an Allah alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha biqadirin ala an yuhyi al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Dhe Allah, si nuk shikojnë ata, se Allah është a i cili i ka kryuaj qiet dhe tokën. Dhe është për njëti cili ka fuqin absolute për të rinë të vdekurit. Nëse e marim dhe krasojmë kryesën njëzore me kryesat qilore, me qilin, me tokën dhe me gjdojgjë që ka me styre. Për nga madhësia, për nga fiziku i tyre, kush është ma madhështorë? Normalisht që janë kryesat tjera, njëri ju madhjas nuk shijet në raport me ta. A i të fuqishëm që i ka kryuar qije dhe tokën, nga mos e egzistenca, është pojnë jeti që nga ka kryuar dhe neve nga mos e egzistenca, dhe është pojnë që ka fuqin për të nga rinjallur neve. Pastaj, Allah e merë dhe shembolin e gjumit, dhe të huë lëdhije të wafakum bil lejli, o ja alamu ma gjerahtum bin nëherë, thumë me jebë athë kum fihi li ju kda e gjelum musemme. Allah është e cili ju vdes në gjumë, sepse gjumi është vdekje e vogël apo është një vdekje e pjesërishme. Dhe është po i njëti që e di se që fa veproni ju gjatë ditës tuaj. Pasaj thëtë thumë me jeba a thukum, li ju kuda e gjelu musemme, pasaj ju rinë gjallë që ta përmbush një afatin jetësor tuajin. Ne ku bim gjumë realisht e përjetëm një lejvdekje. Ma dhe shpirti jo fluturon, ecë, sidomos përmes ëndrave që ne i, i shohim. Dhe që ky realisht është mesazh drejt nga ana e Zotit se ne do ta përjetojmë ringjallën ashtu siç e përjetojmë zgjimin nga gjumi. Pastaj Allahu e merr krahasimin edhe me e, tharin e tokës me shkëtetirën, i cila tha tërsisht, por Allahu e ringjall atë në mënyrën që Allahu ka plot fuqinë e tij për ta bërë. Thot Allahu në Kur'an: "Wa tara al-ardha hamidatan fa idha anzalna alayha alma ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij thot zoti i madhrishëm a sheh tokën e cila është e that dhe e shkret dhe ne atë e ngjallim e gjallërim me shi e pastaj ajo trazohet gufon dhe prej saj mbin nga gjitha llojet e bimëve dhe atë në mënyrë të çiftzuar dhe alike bi anallahu huwa alhaq këndon sepse Allah është i vërtetë, pra Zoti i vërtetë. Wa innahu ala wa innahu yuhyi al-mauta wa innahu ala kulli shay'in qadir. Dhe sa ai i ringjall të vdekurit dhe sa ai është i plot fuqishëm për të bërë çdo gjë. Wa anna saata atiyatun la rayba fiha. Dhe se çasti kiameti do të ndodh, s'ka asnjë dyshim të. Wa anna Allah wa an wa anna Allah yub'athu man fi al-qubur. Dhe se Allahu është ai i cili i ringjall njerëzit nga varrezat. Pra këto janë përgjësisht disa për argumenteve logike që Zoti i përmend në Kur'an, e cilat janë shumë të drejtë për drejta, shumë të thjeshta, shumë të kuptueshme, çdo kush që e ka ruajtur shëndoshmërinë logjike të shëndoshmërin tij, e, ti, e kupton qartazi dhe prerazi se rin gjallë do të ket, do ta pojtojmë gjithë, sepse vetëm në këtë formë përmbushet drejtësia e Allahut ndaj nesh dhe gjithashtu edhe mëshira e tij ka shinesh. Shikues të nderuar, pa të mundësinë të dëgjojmë për vdekjen, ringjalljen dhe realitetin e saj, keni durim derisa të kthehemi në pjesën e dytë. Mes të dashur u rikthyem përsëri në studion në pjesën e dytë ku jemi me hoxhën e nderuar Osman Bekteshi. Hoqë, ndërruar, pa dyshim se rinjallja është një proces me shkas, që detyrimisht të regonë se do të ketë edhe ndodhi të tjera, por në pikat të shkur, tra, a mund të na të regonë se qëka do të ndodhë pas rinjalljes? Atëhere, rinjallja si proces filestar i rilindjes e gjithë krisë avinëzore, por edhe gjindore, vetë vetë ju të regonë se do të ketë gjishka pas saj, pra, jo si shë zotë i rinjallë, kryeset e ti më këtë, por ajo ka një urësit saktuar. Dhe pa dyshim se Allahu na i ka treguar gjitha, nga sa i para se gjitha është e ti e përmbush duke na informuar për shdo gjë që ne do të apërjetojmë, e që përgjera gjera më të rëndësishmë është informacioni rrëtë asaj se qëfar në do të me ne. Pas ta gjithashtë nga të regonë se prej proceseve bazike të jetës së përtejme, pas rinjallis është gjithashtu edhe të bimi ku Zoti i tubon të gjitha krijesat e tij, pasi që i ringjall ato dhe i tubon në mahshër, në vend tubim, dhe i para përgatit për llogaridhënie, e që pas saj pason më një herë llogaridhënia apo hisabi, e, ku të gjithë krijesat e tij do japin i, pra të japin llogari për atë që kanë vepruar, kanë punuar madje edhe në shqetsit më sekretet jetës tyre. Dhe pas ta në fund është edhe shpërblimi apo ndëshkimi i gjitha tyre që varësisht se si kanë jetuar dhe vepruar, ata dhe do të trajtohen. Dhe kjo në përgjësi të regonë për atës sa Allahu Taala e përmbush drecin e ti ndajnesh. Ne, kur dalim para madrisë e Zotit për dhe në logari, si kështë të Allahu, je me të gjitha nefsim bima kesebet, la dhull me liom. El li u me të gjitha kullu nefësim bima kesebet, la dhull me liom. Sot, të gjithë do të shpërblehen në basa asaj që kanë vepruar dhe sot nuk ka pa drejtësi. Pra, do të trajtohemi bi bazat të hodësishme, të gjithë gjithë që ne i kemi folur, e kemi vepruar, e ma dje dhe i kemi menduar nëse nuk kemi penduar e që ka qenë mendimi gabuar. Dhe kjo dëshmon për atës se aji është zoti absolut dhe i plëtë fuqishmi, gjellë e gjellalu. Pastaj, du të kjetë logarithënje për gjitha gjirat që ne i veprojmë. Ma dje Allah e përshkruan në mjërë precizit duke thonë se si, ata që kanë bërë krime në jetën e kësaj bote, do të mahniten për librin që i ka përfshirë të gjitha. Ma të thotë, ata thonë, ja uajle ta, ma li hadhe lë kitab, mirë për neve, qëfar është këj liber, la ju gadru së gjiratën, la kebiratën, illa ahsaha, nuk kalën asë diçka të vogël e të madhe, pa e përmendur, pa e përfshirë ata. O vëgjedu ma amilu hadhira, dhe qdo që do që kanë vepruar, do të ashojnë para vetë vetës e Në një ajet tjetër, thëtë Zotit Dhul Gjelal, me të kullu nefsim ma amilet min khejrim muhdara, a ditë të gjithë para vetë vetës e tyre, do të shohin jetën e tyre, gjithë shiritin jetës tyre. Hadira, prezent. Dhe gjithashtu atë që kanë vepruar keq, pra si veprën e mirë, po ashtu dhe veprën e keqë, do të shohin para vetë vetës e tyre. Dhe për neve një gjithë tjilë është mëse e kuptushme, nëse inteligenca njërzore ka arritur që gjithë jetën tonë ta paraqes në mënyrë vizuale përmes video incizimeve që nga fillimi deri në fund madje në dimension të tretë tashmë apo edhe më shumë si është fjala me inteligjencën hyjnore Allahu pa dyshim që në një dimension qellor të pakrahasueshëm me dimensionin e etis kësaj bote do të na i paraqes veprat tona madje dhe fjalët tona se ku e kemi thënë si e kemi thënë në raport me kë e kemi thënë kështu me radhë dhe kjo realisht kjo përjetim do tjetë për përjetimeve që gjithë atë moment do të binë se me dëvërtet gjithë gjithë që në ka shënuar nga i madhërishme i gjellë e gjellë. E që Allah u realisht gjithë dhe shënon për të ngritur argumentin në dajnesh. Pra për të përmbushu drecin e ti në dajnesh. Në ju që nesër, asë mos ketë arsye e që të justifikohet se unë nuk e kam bërë këtë apo e kam bërë këtë nësër fjala për veprë të mirë. Allah do të ha paracisë regjistrat e vejprave do të u paraqes në mënyrë vizuale. Çdo gjë që kanë vepruar dhe si i kanë vepruar, më që ta përmbush drejtsinë e tij ndaj nesh. Pastaj edhe do të ketë shpërblim dhe ndëshkim, padyshim nga se njerëzit nuk mund të barazohen, nuk mund të krahasohen në mënyrë të njëjtë. Allahu thotë: "E fe nej alul muslimin e kel mujrimin, ma lakum kayfa tahkumun?" A do të barazojmë të nënshtruarit ndaj Allahut me të rebeluarit ndaj tij, me kriminalet? si ka mundësi të gjukoni kësisoj. Pra, është e pa mundur, nëse ne njëtën e kësaj bote nuk i barazojmë dhe nuk i krahasojmë njëtë, ata që mësën ma ata që nuk mësën, ata që është i drejtë ma atë që bën ata që bënë pa drejtësi, ata që është i sinqetë ma ata që gënjenë, atër si mund të parandojmë që Zotit na trajtojtë gjithë dhe njëtë, do të ishte pa drejtësi shumë e madhe. Pra, një njëri që gjithë jetën e ti e ka dhenë maksimumin për qenë indershëm, për qenë punëtor, për qenë korekt, për qenë produktiv, krahasohet me një njerëz i cili ka bërë shkatrime në jetë, që ka qenë krejtësisht pasiv, që ka bërë dëmë, që ka çrregulluar jetë, padyshim që nuk mund të krahasohet, është një padrejsi e madhe. Hoq a ekziston xheneti dhe xhehenemi dhe ku çndron urtësia në ekzistimin e tyre dhe cilat mund të jenë argumentet? Xheneti dhe xhehenemi apo paraqitja e ferri, siç një ndryshë ekzistojnë, janë krijesa të Allahut të Madhrishëm. Zoti ka krijuar ato, në ka të reguar në Kur'an sa ato vetëm se egzistojnë. Ma dje si pas mësimeve pejgamberike, Zoti gjenetin e stolis që do ditë e ma tepër për robrit e ti të devotëshëm, nërka që gjenemin e, e bënë sa më të të mërshëm për atatë të cilët i kanë shkelur dhe i kanë të i kaluar kufitë Allah o dhul gjelal, e që pa dyshim që të dy këto kategori futën në to si pas asaj që ata e meritojnë dhe urësit e egzistimit të gjenetit dhe gjenemit janë të shumëta. Ne e kalim të i përmendëm që është një drecësis, apo të përmbushës e drecësis të zotit në dajnesh. Pra, duhet të ketë një shpërblim në një ndëshkim për ata të cilët kanë jetuar, kanë punuar dhe kanë vepruar një jetën e kësaj bote. Pra, nuk ka sensë se gjithë dhe të përfundoj me rinjallje, me një logari dhenje, dhe të mos ketë një kurorzim madhështor të gjitha saj që është ka organizuar nga nga Allahu tala ta në qilë dhe është punuar nga nga njësëve në tokë. Dhe logika e shëndosh njëzore pranën një gjithë të tilë, nga se njëtën e kësaj bote ka garë, njëtën e kësaj bote ka shpërblim për ka dhe ndëshkim. Pra ndaj egzistojnë ligjet, pra ndaj egzistojnë edhe penalizimet, ndëshkimet. Pra në momentin që thehet një ligjë, ndonë se i përcaktuar nga njeriu, atër a i penalizohet një njëri i cili shkon në autostrat në anën e kundërt, a i njëri ka dëmtuar, a i njëri ka shkelur e, norm, a i njëri ka qërgulluar dhe detyrimisht edhe penalizohet. Një njëri i cili vret, a i ndëshkohet spaku me burgim si pas ligjit njëzor e me vdekje si pas ligjit hynor dhe një njëri që li ka qenë produktiv, i që li i ka dhënë mirësi shëshris, që li ka qenë i dobishëm për gjithë, a pa të shimë që duhet shpërblet, një që shpërblet një punë të mirë në punë, ose një nëzënësi mirë në shkollë. Pra edhe Allahu Tala, ta që li është burimi i drejtsis, edhe i i ndëshkon meritorët dhe i shpërblen meritorët. Sepse në këtë formë përmbushet realisht kuptimi i real i eksistencës tonë në këtë botë i rinjalljes ton, i llogaridhënies dhe i përfundimit final me shpërblim në xhenet apo zoti na ruajt me ndëshkim në zjarr. Allahu për shemb në Kur'an thotë wasariu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin ardha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Zitoni në falin e Allahut dhe në xhenetin e tij, gjërsia e cilit është sa hapësira mes qiellit dhe tokës, e të cilin Zoti e ka përgatitur për të devotshmit. Pra xheneti ekziston ka dhe aji është kriuar pikrish për të devoqmit. Në anën tjetër, aji nga të regon dhe kërkojnë për ne që të ruemi nga zjarë i gjenemit, pra që të jemi të përmbajtur në fjallet tona, në vepra tona, që të jemi e, korekt me Zotin, pas të korekt edhe me njerëzit, që jemi, e, të jemi të kujdeshëm në kryrën e përgjithsive ka shë Allahot dhe thotë fëtë të kunë nërë leti, u kuduhen nësu al u idet lil kafirin, friksojni zjarët, dhe përvëlluas, lëndë djekës e cilët janë gurët dhe njerëzit, e të cilin Zotit e ka përgatitur, pra e ka kryuar për mëhuësit, ata që e mëhojnë Zotit në të gjelar, krejtësisht, dhe nuk ka kry më të malë sësa të mëhojnë Zotit i madhërishëm, dhe kjo realisht e bënë pastaj që kyrop mëhuës të ndëshkohet me zjarë. Kush meriton të hyjë në gjenet dhe gjenem dhe kush i përcakton kushtet për hyrjen në të? kushtet për hyrje në gjenet ose në gjenem i përsaktohen vetëm Zoti Madrisha. Dhe asë tjetër e përposti. Dhe normalisht që Zoti gjithashtu për ta përmbushu drejtsin e ti ka përsaktuar disa kushte që bëhen shkak meritor i futjes në gjenet për shpërblim apo i futjes në zjarë për ndëshkim. Gjdoj i fort vendos kushte. Kjo shlish për ligjeve të Zotit që ne e kuptojmë e përjetojmë në jetën tëndë përdiq Pra fakti që ti je njëri i sjellshëm nuk do të thotë që je edhe njëri i mirë. Ka dallim kjo. Janë shumë vrasës i sicerik që në raport me njerëzit janë shumë sjellshëm, mirë po në brendit e tyre janë kriminal. Allah thotë: "Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum." Zoti juaj e di më së miri se çka ka në tuaja, pra në brendit tuaja in të kunu salihina fe innehu lil awabin e gafura. Nëse jeni të mirë, pra nuk të të sjatëshëm, po të të jeni të mirë, sepse gjdo mir i mirë është edhe Mi i sjatëshëm, është i edukuar. Mi po jo gjdo i sjatëshëm, është edhe i mirë. Fe innehu kane lil awabin e gafura. Atërë aji nda atyre cilë të këthejen të kallahu, me pendim të dhe me kërkim falje të drejtë, atërë është falje si madhë. Pra, meritorë për të futur në gjenet, si pas asaj që nga ka të reguar dhe Muhammed Mustafaja, Alehi s.a.s. është aji cili nuk i bërë shirk Allahut në adhërim, kur jetën e ti. Prandaj, kur e pyten atë, se cilat janë shkacet që na fusin në gjenet, për dhe në gjenet, tha, kush e, e adhuron Allahun duke mos i bërë shirk ati i në adhërim, aske dhe asgjë, futet në gjenet. E kush i bërë shirk Allahut, apo kush vdes me shirk në dhe i Zotit, a i futet në zjarë. Tanë i linë pytya, pse mohimi apo idhuitaria bërë në shkak meritor për të futur në zjarë gjeremit, sepse është padrecia më madhe që mund të i bëhet Zotit. Kjo ka qenë kërkesa e vetme e Zotit në nesh, reale dhe e drejtë, që ne të adhurem vetëm Zotin, të mos e mohematë për Zot, dhe nëse besojmë, ta besojmë ashtu si Zotit i urdronë, pra duke mos i bërë shirkë, orta kri në adhurim në dhejti. Pastaj, Zotë gjithashtu nga të regonë se gjeneti e ka qëmimin e vetë. Për mes Muhammed Mustafa së tëtë, hufët i lë gjenetu bil me keri. Gjeneti është i rëthuar me, me vështirësi, me mundime, me të lashe, me probleme. Pra, gjdo të gjërë shtrajt e ka qëmimin e lartë. As një sukses një të në kësaj bote, që është sukses i lartë, nuk ka rrit me letësi, por a rrit me vështirësi. E kërë është tjala për gjenetin, a mund të arrit me letësi ashtu si që e mendojmë ne, pa dushim që në kuptimin e përgjithshëm, është hyrja në gjenet është shumë me lehtë se sa hyrja në zjarë gjenemit, përshka këse mundësit e përfitimin, mundësit e punës, mundësit e ngritjes shpirtrore, janë ashtë shumë të dhe ashtë lehtë, asa so që mënyrë të lehtë, robi mund të futët në, në gjenetit e Allahot. Thjeshtë nuk i bënë shirë ka ti në adhërim asë këtë asë gjë, i përmbush përgjësi që i ka kërshi Allahot dhe kërshi njëzve përgjësi, ruat nga nga lesat, afrohet drejt lesave ekstumarad. e kështu me radhë. Dhe në anën tjetër, në zjarë gjenemi të hysh për mes knasive, u hufet i naru bi shëhavat. Nërka që është rëthuar zjarë me me knasi, me dëflime mashtruse. Robi, kur jepet, s'ka i shmërish pas, pas knasive mashtruse, aje haron qëllimin e jetës, e haron eksistencin e zotin, e haron edhe një, që një ditë do të dalë para madhërisë së Zotit do lëgari, për për të jep llogari për veprat e tij, haron çfarë flet, haron çfarë vepron, haron që çdo gjë i shënohet, haron që çdo gjë do të paraqitet dhe i ja aleçon rrugën vetvetes për në zjarr, Zoti ta ruajt. Ne si popull jemi ndër popujt më të mirë, sepse jemi popull më përsosur për gjatë gjithë historisë tonë. Ne as i si kemi bota, gjithë tjetër na kanë bota. Mirë po nuk patë në mundësi me hy në me pas liberalizim vizesh. Pse? Pse i forti ka qitë kushte. Pra për me hy në Evropë, ishte nevojshme liberalizimi i vizave. Edhe për me hy në gjenet, ka viz. Ajo viz është, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Kushtë do që e ka këtë viz që është dëshmija dhe deklarata me bindje, me gjuhë dhe me gjumëtyrë, se nuk ka azot që meriton adhorimin për posa Allahot, dhe se Muhammed Mustafa e është robët i dugari ti, a i përdushim që tjetë bëgjën e të Në hanën tjetër, eksistit sa zjarë në është më shirë në kanë Allahot të gjelalë. Sepse është mundësi pastruese e gjitha më kateve eventuale që e robrit e zotit besimtari kanë vepruar gjatë jetës e kësaj bote për cilat meritojnë në dëshkim. Allahot të në kërën, Inna Allahe la jagëfiru e njushra kebhi, wa jagëfiru ma dhune dhali kelime i Allahu nuk e falë shirkun. Mirë po shdo gjë tjetër nën të, nën këtë krim, e falë. Kur robi bën gabime të mëdha, mëkate të mëdha, a i futet në vëlletin e Zotit. Pra, ose trajtso, trajtohet me drejtësi, ose me mëshirë. Ose e ndëshkon Zotit me drejtësi, ose e falë me mëshirën e ti. Pra ndaj, kalimi për mes procesit të ndëshkimit në zjarë gjenemit është mshirë nga në Allahot për robit e ti besimtar për më katar, sepse i pastron, i filtron dhe një dit për i dit është i fut edhe në, në gjenet. E që pastaj ata për jetës ishtë do tjenë në gjenetit Allahot. Dhe vetëmit që do tjenë për jetës ishtë gjenem janë ata cilët nuk kanë dashur të hynë gjenet. Pra ndaj, Mohamedi e sëram thani një hadith më dhashtor, kullu ummeti jetë kullu në illa me I gjithë ummetim, popullim, do të hynë në xhenet përpos ati që nuk di kishin. I tha ne Rasullallahu, kush është ai që nuk don me hyj në xhenet? U çuditën sahabët që do të ketë njerëz që nuk do të hyjnë nuk do të do dojnë të hynë në xhenet. Tha men ataani da khal al janna. Kush më pason mua, futet në xhenet. O men asani, faqat aba. E kush më kundërshton mua? Pra, fillimisht u më beson për pejgamber, pastaj nuk më pason mua. Urdrat veprues dhe ndalues, atë kënjerin nuk ka dashur që të futet në xhenet. Hoqë pas gjithë atyre që përmende kuptuam se jeta e pas vdekjes është e patjetërësushme, por cilat janë pasojat e mosbesimit të soj? Pasojat e mosbesimit në ditin e gjykimit janë të rënda, për arsye se cenohet raporti i robit me Zotit. Konkretisht, mohohet drejtësia absolute e Zotit në denesh. Nga se njeri ju, në momentin që mohon jetën e përtejme, realisht e ka mohuar drejtësin e Zotit. E që Allah o tala, ta asë nuk vepron, vetëm se me drejtësi absolute hynore nga anë e ti. Dhe Allah në Koran në drejtojtë kësisoj, lejës e lbirra në të wellu u gjuhë e kumë kibële lë mëshriki wa o lakin në lbirra men amën e billahi wa lë jomi lë akhid dhe në fund të ajetit, që do të tëtë nuk është mirësia e të drejtuarit tuaj drejt linjes apo përëndimit, pra vetëm nga ona fizike juaj, me trupa tuaj. Por mirësia reale është atëherë kur ne i drejtojme i me besim në Allahu Teala. Lakin el birra men amana billahi, mirësia reale është në besimin në Allahu Teala dhe në ditën e fundit, dhe në ditën e gjykimit. Pra, ky urdhër tregon se ne kemi për detyrë ta bësojmë ditën e gjykimit. E çrrjen dhe mish mosbesimi i tij pason me me ndëshkim. Madje konsiderohet devim i rond, devim që e nxjerr njeriu nga feja, e shkatërron raportin e robit me Zotin, mosbesimi i jetës së përtejme. Allahu Kur'an thot: "O me yekfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawm wa rusulihi wal yawm al akhir faqad dalla dalalan ba'ida." Kush e mohon Allahun për Zot, uh, me lajkit e tij për krijesa qiellore, librat e zbritur nga ati si shpalli hyjnore, pejgamberët e tij si të dërguar dhe mësues për njerëzimin e mbar, Uh, dhe gjithashtu thot edhe e mohon ditën e gjykimit, prajetin e përtejme, fa qad dalla dalalan ba'ida ter ka devjuar me një de, me një devijim të thellë. Përgjithsisht mohimi i ditës së gjykimit, mohimi i ringjalljes, mohimi i gjitha proceseve që ndodhin para ringjalljes shkaktojnë ndaljen nga feja Allahut, që e bëjnë robën meritor pastaj të ndishkohet në qoftë se ai nuk pendohet gjatë jetës së kësaj bote. Edhe që mundësia e pendimit nga një devimi t'il është eksistent dheri sa t'kemi jetë, dheri shpirti nuk arrin t'ek nga pëgjerë e, e unë njërë që kur dalim para Allah o tala dalim si të penduar në marish për atat cilat e ka një devim të t'il Allah o në arruajt Po, istani ardhëm edhe në fund të këti takimi Allah të Shikues të ndëruar, kjo ishte fundi i këti emisioni, shpresoj të takohemi me ju për sëri emisioneve të tjera. Deri atër, selamu alaikum.